Po Arben, përshëndetje për ju, vajtjen e sutit dhe për gjithë shikuesit e televizionit Kanal D, si që paralajmëruat edhe ju, jam në komunën e Pudevës, përkatësisht në oburrin ku është ndërtesa komunës e Pudevës, meqense bujqit e kësaj komune kanë organizuar para kësaj komune një protestë, meqense para 7 muajsh 100 përfituesit e një subvencioni, tashmë me qeverinë e tashme të vetëvendosjes, kjo listë është anuluar. Dhe për më na folur më shumë në detaje lidhur me këtë çështje, do na flet përfaqësuesi i kësaj proteste, zotri Burim Hasani. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Përshëndetje. Ju falenderoj për pjesëmarrje. Ne sot si fermer kemi organizuar një protestë, një marsh proteste në lidhje me anulimin e projektit për kultivator nga qeveria e re, do mund të cila është thirrë për ndryshim, nga drejtoria e bujqisë, pyltarisë dhe zhvillimit rural, e cila ka marrë një vendim me anulimin e projektit për 100 fermer të cilët kanë qenë përfitues të motokultivatorve me pajisje për cilëse, ku ky vendim është shpall para datës 11 nga drejtori Vegan Saliu, ku kjo listë është përpiluar për kultivator dhe për të gjithë përfituesit është shpallur nga komuna drejtoria për bujqësi, pyltari dhe zhvillim rural me datën 16/10/2020, ku në këtë listë përfituese kanë qenë 100 përfitues me pjesëmarrje 70% subvencionim nga komuna dhe 30% subvencionim domthonë direkt nga fermerët. Po ashtu në bazë të këtij vendimi, të cilin e kanë marrë tash me datën 11 të këtij muaji, drejtori Vegan Saliu ka marrë vendim për anulimin e këtij projektit, arsyet të cilit ishin që janë paraqitur disa përgjegjës furnizues nuk janë të përgjegjshëm për furnizim me pajisje domthonë kultivator dhe pajisje për cilëse, nuk janë të përgjegjshëm. Po ashtu edhe kinse se ky projekt ka qenë i vitit 2020 dhe tash për vitin 2021 nuk është i planifikuar dhe ki nuk ka gjosa që të realizohet. Por ata edhe e kanë qitë një njëftim me datën 11 që e kanë anuluar këtë projekt. Po ashtu nga drejtoria e bujqësisë në Pudiv kanë marrë një njëftim që ka marrë një vendim pa e shpallur OSHP-ja. Domthonë ka marrë një vendim ku e ka anuluar projektin. Në këtë projekt ne si bujq kena marrë një marsh protestues kundrejt këtij vendimi, sepse jena domthonë në shkolla më e shkelur, domthonë në bujqet fermerët Lapian. Përndryshe në këtë vit, përveç që kena pas paknaci tjera, domthonë kena pas vështirësi shkaket pandemia, mbyllja tregjeve, kena shpri dhe mundin e ti, kena mendu gjithmonë pozitivitetin e ti që do t'i dalë në krah bujqve, por me këtë vendim që mori tash, domthonë i ka dëmtu bujqit shumë, rreth 100 fermere. Gjithmonë me kërkes, kena dalë që drejtori Vegan Salihu, për shkaket pandemis edhe për shkaqe të kushteve të rënda të fermerëve Lapian, kena mendu që edhe 30% do të subvencionon nga komuna që të arri shumën rrëth 100% do mund të komunës. Por për këtë arsye, ke projekt leqi nuk është realizua as 70%, po do mund ka dështu krejt. Ka kalu në një fazë tjetër që na sot jena këtu në protestë. Për post që drejtori ju ka njoftu, ka pas pra një njoftim zyrtare, keni pas rasin që mund taku personalisht ju si përfaqësues i kësaj proteste me të dhe të bisedoni më në detaje? Kena bo me dije, po konë edhe për mes media, kena bo me dije që të merë një vendim deri ditën e hone. Vendimin për anulim e ka bo me datën 11. Fermeret nuk kanë mujtë mu bo ankesa kërkën se data 11 ka qenë pra festës Bajramit, festa Bajramit, vikend e qëtu në dile, në tonën ja knallon si opcion dite hone me 17 që ta merë në vendim, ta këthen dhe ta rishpolla petë konkurs për me gjetë ndonjë furnizues të përgjegjshëm dhe me bo një klasifikim të mjetëve, por nuk ka morë kur farë vendimi edhe na kanë haregu me protesta sëtë që jim të me. Do t'jen hapat e tjerë që do t'i ndërmerni deri në mos realizim të këtyre kërkesave të juaja, që do t'ndërmerni më tutje? Hapat tjerë do mund nuk do t'ndalmi, na presmi nëse komuna nuk ka budget,
nëse komuna nuk mundet me i gjetë furnizuesit e përgjegjshëm, na presim derisa komuna të gjejnë furnizuesit e përgjegjshëm, po ashtu edhe buxhetin. Faleminderit shumë. Ju përshëndes, faleminderit. Arben, në rast se keni diçka për më shtu? Po, në fakt, kam disa pytje. Qëfa ka qenë qëllimi subvencionimin? Me qka kanë pasur të subvencionohen bujqit? Po, Arben? Atër, inderuar, me qka ka pasur të subvencionohen bujqit? Subvencionimi ka pasur të bëhet nga komuna me kultivator me pajisje për cilëse, për 100 fermere. Me kultivator dhe prejtëse për cilje. Që lista përfituzve ka dol... Po, lista përfituzve ka dol me datën 16/10/2020. Fjala është për qeverin e kaluar që e ka shpoll listën e përfituzve. Okay. Tash me qeverin e ri, me datën 11 maj 2021, kjo vendim u anullu krejt. Edhe lista e përfituzve për më të kultivator është e anulluar krejt, ka kaluar në zero. Pse, me çfarë arsyetimi? Arsyet e anulimit është që ky projekt nuk është i paraqitur në vitin 2021 dhe mungesa e buxhetit, po ashtu edhe mungesa e furnizuesve nga përgjes. Nuk ka pas përgjes furnizues të rregullt. Ne ju bëjmë apel që komuna të rishpoll konkurs dhe të gjenë përgjegjës për furnizim, po ashtu edhe të ndikon në ndorjen e buxhetit, zotri Vigoni, që ta bojnë shpërndorjen e kultivatorëve dhe të shkruajnë procesi deri në fund. Mos të dëmtohen bujqit. Trego, do të ka thënë që operatorët që kanë aplikuar, por kush e ka marrë vendimin? E ka marrë komuna apo SHP-ja? Se SHP-ja në fakt duhet të jetë organi që mund të anulloj. Operatorët të cilët kanë aplikuar, vendimin nuk e ka marrë SHP-ja, vendimin e ka marrë vetëm komuna. SHP-ja nuk ka marrë vendim dhe nuk ka dolë me një vendim. Do mund vendimin e ka marrë vetëm komuna. Arsyet pse ka marrë vendimin e dinë ata. Okay. Mirë, qëndrojmë pak me pamje nga protesta juaj dhe do të provojmë të lidhemi me kryetarin e zgjedhjes. Mund ta thrasim kryetarin drejt për drejt. Shohim se çfarë ka ndodhur saktësisht. Madhërisht më që u është premtuar shumë, bujzhë janë shumë të dëmtuar nga viti i kaluar për shkak të vëshimeve, tjera, pandemia, shumë çka tjetër. Janë premtuar subvencionet e dyfishta, nuk i kanë marrë ende subvencionet e dyta. Po është premtuar shumë mbulueshmëri e dëmeve, nuk ka ndodhur. Ndërkohë edhe këto grantet nga komunat janë definitivisht shumë të nevojshme për ta. Mirëmëngjesi, kryetar, mirëmëngjesi. Kërkoj falje për shqetësimin, por patëm pamje të drejtë për drejta nga një aktivitet i bujqë, në fakt, një protestë e bujqë para komunës. A mund të asharojmë çfarë ka ndodhur, në fakt, me grantin për kultivator dhe pajisje shtesë, kështu më thanë? Po, është më vërtet, kam marrë informacion që ka një paralelën për një grupi, 2-3 fermerës, që në vëshën këtë rastin të manipuluar nga ata të cilët i kanë gënime për ata kultivator, për faktin që ka qenë një projekt i vitit kaluar, i cili është inicu si projekt dikon në muin 7 orë të vitit kaluar, dhe i cili projekt është dashtë të realizohet vitin e kaluar, nga ata të cilët sot i kanë shtysë që sot dalin në protestat a format, përka që është ata individ tyre, sepse realisht nuk janë fermer
si përfasoj indikatu, dhe si pasoj e neglijenca që farë të ndita ta të bëjnë, do mund ka arë në fond që ai bugjeti që li ka qeni planifikuar për atë vit në kaluar bugjetor, për blerën aty kultivatorve, për shkak neglijenca që li vetëm ata kanë ditë të bëjnë, dhe më thonë ato para, vatë mjetë e financiare kanë shumë suficit. Ndërsa për këtë vit, kalendarit, bugjetor, që prapë bugjetin e kanë bërë po ata, të cilët këta sot i kanë shtyrë me dalë ato, dhe më nuk kanë planifiku fare bugjet të ri për blerët të tyre kultivatorve. Kësësoj ka pas ankesa, se zakonisht të ndërët kur bon në fund vitit për fushat zgjedhore, ju e dini që ato mund të përfundojnë në KRPP, në Komisione e të ndërëve, ose gjukate e të ndërëve, dhe në të gjukate të ndërëve, a i të ndërë i cilë është palë, ata dy ofertus që kanë qenë të papërgjatshëm. Dhe faktikisht ka dështuë dhe si pasua ati dështime që kanë bo, dhe mund parat ose mjetët bugjetore që në dediku për ata dhe më rëndë kanë shkunë suficit një vitit kaluar. Gjëta, qëta qartësojmë, është munges bugjeti apo vendimi o shëpës? Në fakt... Jo, jo, ata kanë nda bugjet për vitin 2020 për ata kultivatorë. Okay. Kanë shpalë të ndërë në fund të mujtë shtatorë. Okay. Nuk lidhët absolut për mjetë e bujësora e për jurë, pa e të ndërë ka qeni shpallur për aspekt politikë, se që ju e dini që nëntori ka qeni zxedit. Nëntori ka qeni zxedit, po. E këni parasysh. Dhe, dhe për me shuzhuë, që e se për zxedit për jatë formerve, moto kultivatora, që kanë din të ata me manipulu me këto gjona, faktikisht kanë kurzu që së në kjesat që kanë dohën nga ona atyre që kanë konkurue, dhe mon, a i të ndërë ka përfundu në gjukat të ndërve. Dhe gjykata e ndërve, në fund vitit, do më thonë, dikon, i ka shpallë pa përgjeshëm të dy operatorët që kanë konkurë. Ka vendim të OSHP-s, apo ka? Do më thonë, paret kanë shkunë suficit, sepse nuk kanë mujtë moshizua të vjetë e bugjetore. Ndërsa, në vitin 2021, po prektyne, që jam kujdesat shumë për ata fërmet, nuk kanë traktu bugjet për këtë besnash. Mirë, të thotë... Dhe ju e dini që ne jem të punu me bugjet tyre, jo me bugjet tonin. Okay. Sepse ne kemi trashigu një bugjet. Që po a i drejtor bujësie, i cili sot i ka shtyt për medalë ato, a i drejtor bujësie ka bëhat bugjet, jo ne. Dhe ne vetëm jem duke punuar ma bugjet. Pra ndajnë këtë vetë nuk jem para bugjet tjilë. Jem para pa për mjedra, për sera, për gjona tjera, por nuk kemi bugjet para pan për këtë destinacion. Qartë, ajo që ka, në fakt, vetëm po më intereson mua, se nëse është çështje e vendimit të OSHP-s, atëherë është çështje e procedurave, nuk ka të bëjë me vendim politik, nuk ka të bëjë me vullnet politik. Absolut, nuk është problematik vendimi politik, ka vendim... problematik është procedura, nisja me vones e procesit prokurimit për atë projekt, ngeqja se neglizhimi dhe përfundimi ati procesi prokurimin në gjykatën e të ndërve, dhe vendimi gjykatës së të ndërve për anulimin e dy operatorëve cilë kanë qenë konkurent në gjyë se të dy të në papërgjeshëm. Nëse ka vendim... Përfundimi e qëtëj në mjetë e financiare në suficit, në fund vitit. Nëse ka vendim të OSHP-s, ata nuk është më çështje e komunës, është... Po jo, absolutisht është çështje e komunës, ne ju kemi treguar fërmerve, por si që një ka ishë një keni 2-3 fërmerë ato, cilët janë të manipuluar, dhe atyre që i kanë shtyta të dalën ato, prandaj, po thamë, nuk është faji njën, por është faji atyre cilët nuk kanë bërë planifikime si duhet në atë periudhë të ore. Mirë, ne do të mbesim, do të ketë riaranxhim të buxhetit, do të ketë projekte të tilla, subvencionime të tilla të buxhetit, do të ketë... Tash ne, ju e dini që kemi trashëguar një buxhet të vitit kaluar, që ka aprovuar një asamble komunale që nuk ka qenë në jona, por ka qenë asaj ishtë qeverisës, dhe tash në 6 mujorën e dytë, ne do i shqyqojmë pozicionimet tona, dhe do shumë në fundfunit ne do të bëjmë kërkesë asamblejës komunale për arsysë e grizjave dëndosë, nuk e ka shumicën e këshqiptarve në asamblejën komunale, dhe do shqyqojmë se si do i kemi pozicionimet edhe vijat bugjetore, njërë që të kemi mundësi eventualisht me ndonjë mjetë në rritestinim për më mujtë me realizu një projekt tjilë. Për ndryshën këtë vitë bugjetor nuk ka të parapanë tjilë projekt.
Ok. Në buxhet. Ka kërkesa të bëjë për dëmët që janë shkaktuar, qysh në vitin e kaluar, por edhe këtë vit? Gjithsesi, ka kërkesa. Ka hapësirë buxhetore për mbulueshmëri, apo... Po jo, si që në zakonisht të dëmë janë mbuluar nga anë e Ministrisë Bujqësisë. Disa prej fermerëve që dhe kanë pësu dëmë më të madhe, vesh janë në proces të përmbyllës e këtyre mbulimit të këtyre dëmëve. Një pjesë e fermerëve tashmë dhe që janë kompenzuar për dëmët që latë janë shkaktu, por sigurisht e kërkesat janë shumë të madhe prej atyre që në realitet ka ofruar me Ministria Bujqësisë. Dhe ju po presin që ministria të reagojë, apo jo, se nuk është që ka komuna buxhet për... Jo, se që komuna nuk ka buxhet shtesë për raste emergjente. Saktë. Do më në zakonisht të domen bujqësi ku shkarton, bulohen nga anë e ministrisë bujqësisë. Pra ndaj ne që komunë gjatë fund vitit edhe fillimit të vitit, kalendarik kemi pasë vërshime dhe doma jërë zëpënështë nëan nga të reshëve të nëan në shvikë që la të shëpë që ta sajkuhe. Ne si institucionet lokale kemi bo vërshime në aty në domem, nga i shqeverisë është përmtu një shumë bi 6 milion euro për mbulimin e këtyre domem, që në shkartu në realitet që të argjim nga një, sepse në fund ka ndonë një budget të dikun përfërsisht 1 milion, 1 milion e qëka euro ka qenë, dhe ato shumat e mjetër kanë fillu më u realizue, dhe më thonë, në një parcializume të ata fërmërë që le të ndëmëtu më stej për në këtë aspekt. A jenë paguar subvencionet e dyfishta për e dyta për buqit e përdujeves, asë ato nuk jenë paguar enda? Ja? Duket, me sa kom informacione, sepse prapo është këtë qështi Ministrisë Bujqësisë, diçka është filluë mu realizuar, nuk e kam të qartë deri në çfarë mase ka shku ky proces. Me qartë.